dashi. Sot do të bëni shumë përpjekje ju të dashuruarit në mënyrë që ta mbani siç duhet ritmin e jetës tuaj në çift. Po bëhet gabime me fjalët dhe po u nxitua të merrni vendime të parëndësishme, situata do t'ju dalë jashtë kontrollit. Beqarët do të ndihen të lirë të bëjnë ato që do të dëshirojnë. Dita për ta do të jetë me shumë fat. Në planin financiar do të jeni tej mase të përgjegjshëm dhe nuk do të keni surpriza të këqija. Demi. Ka shumë mundësi që sot ju të dashuruarit të kaloni një ditë jashtëzakonshme dhe të mbushur me emocione të veçanta. Shpesh nuk do e besoni as vetë që jeni në realitet. Beqarët nuk duhet të kërkojnë persona perfekt pasi ata nuk ekzistojnë. Më mirë do të jetë të kthehen sa më parë me këmbë në tokë. Gjendja e financave do të jetë jashtëzakonshme, kështu që mund të bëni edhe investime. Binjakët. Për ata që janë në një lidhje, Urani do të provokojë probleme dhe debate të forta. Do ngrini zërin më shumë se sa duhet në disa momente dhe do të ndiheni vërtet keq. Për beqarët nuk do të ndodhë ndonjë gjë jashtëzakonshme, kështu që atyre do t'ju duhet të presin edhe pak për ndryshime. Në planin financiar do të jetë mirë t'i bëni me kujdes llogaritë, sepse vetëm kështu nuk do të përballeni me vështirësi. Gaforia. Nëse jeni në një lidhje, përgatituni për ngjarje të rëndësishme sot. Partneri do t'ju mbajë në kollon të dorës dhe do të mundohet t'u aplocojë të gjitha dëshirat e një nga një. Beqarët nuk duhet të pranojnë ftesën që do t'u bënë sepse personi do të ketë synime të këqija. Shpenzimet duhet të mësoni të kontrolloni në mënyrë që gjendja të mos ketë asnjë tronditje. Luani. Jeta juaj në çift ka për të qenë më mirë se më parë sot. Megjithatë, nuk do të ndiheni plotësisht të qetë. Diçka do t'ua mundojë shpirtin dhe zemrën. Beqarët do arrijnë të krijojnë më në fund një lidhje serioze e cila do t'ua ndryshojë tërësisht rrjetën e jetës. Në planin financiar duhet të luftoni shumë me veten tuaj në mënyrë që të ruani një situatë të qëndrueshme dhe jo problematike. Virgjëresha. Sot nuk do të jetë ditë e shkëlqyer për ju të dashuruarit, megjithatë as probleme serioze nuk keni për të pasur. Mundohuni të mendoni paksa edhe për të ardhmen. Beqarët do të kenë një ditë të mbushur me surpriza të jashtëzakonshme. Ka shumë mundësi që jeta e tyre të ndryshojë përgjithmonë. Buxhetin do të dini si ta organizoni dhe nuk ka për të dalë asnjë lloj e papritur. Peshorja. Jeta juaj në çift do të marrë një drejtim më të mirë sot. Do të jeni më të logjikshëm dhe madje do të kërkoni falje për disa gabime të bëra më herët. Beqarët do të ndihen të lirë të joshin e të dashurojnë cilin do person. Për ta nuk do të ketë kurfar limiti. Në planin financiar gjendja do të jetë më e normalizuar nga më parë. Nëse doni që gjithçka të ecë si duhet, shmangni edhe investimet e programuara. Akrepi. Edhe pse partneri do të jetë me humor të keq gjatë kësaj dite, ju do të arrini të qetësoni situatën dhe të siguroni një ambient të qetë. Në disa momente do të jeni të detyruar të hidhni poshtë edhe ato që keni thënë më parë. Beqarët nuk do të duan të bëjnë ndryshime në statusin e tyre dhe kjo do shtyj të refuzojnë të lloj ftese. Të ardhurat do të përmirësohen sa më shpejt nga sa e mendonit. Shigjetari. Nëse bëni të gjitha përpjekjet e duhura, jeta juaj në çift do të jetë harmonike dhe e begat sot. Nga ana tjetër, nëse vazhdoni të tregoheni kokëfort dhe të pamatur, gjërat do të marrin tatë pjetën. Beqarët ka rrezik të jenë impulsiv dhe do të hedhin hapa të pamenduara mirë. Për financa do të jetë një ditë me shumë fat. Do i zgjidhni të gjitha problemet dhe do të mund të bëni edhe shpenzimet e ëndërruara. Bricjapi. Do të keni më shumë besim tek partneri juaj gjatë kësaj dite dhe së bashku do të jeni gati të provoni çdo lloj eksperiencë. Beqarët duhet të veprojnë me shumë takt që ta joshin sa më shpejt personin që pëlqejnë. Mbrëmja do të jetë vërtet emocionuese për ta. Në planin financiar ju do të ndikojnë pozitivisht dhe do t'ju sjellin fat me shumicë. Shfrytëzojeni rastin për të hequr ndonjë para më njan. Ujori. Do të keni më tepër besim tek partneri juaj sot dhe do të mundoheni ta surprizoni atë në çdo moment. Ndjenjat për njëri tjetrin do të jenë më të forta dhe më të veçanta se asnjëherë. Beqarët do të kenë sukses të garantuar në dashuri. Jeta e tyre do të fillojë të marrë një tjetër drejtim akoma më të mirë. Buxheti do të përmirësohet fal disa të ardhurave që do të fitoni nga një punë e mbaruar me sukses. Peshqit. Debatet në jetën tuaj në çift do të jenë shumë të forta sot dhe në disa momente do të ndiheni keq pranë partnerit. Do prekni tema delikate të cilat gjithmonë ndezin atmosferën. Beqarët duhet të distancohen nga persona shumë të mëdhenj në moshë dhe me shumë para. Buxhetin do e përkeqësoni me dorën tuaj pasi disa shpenzimeve të konsiderueshme që ju do t'i kryeni.